23 doktor, dentist dhe infermier brazilian do të ofrojnë vizita falas për familjet në situatë gjakmarje dhe ato me probleme ekonomike në qytetin e Shkodrës. Drejtuesja e fondacionit jo gjakmarjes projetës tha se kjo nism do të zgjas 2 dit. Janë rreth 23 mjek, infermier, vullnetar që kanë ardhur nga Brazili për të ofruar shërbim dentar falas. Shërbim mjekësor falas për familjet e ngujuara, familjet që kanë vuajtur fenomenin e gjakmarjes dhe familjet në nevojë në qytetin e Shkodrës. Janë 2 ditë të plota, 12 orë. Për mjekët vullnetar, nisma është një mundësi për të ofruar ndihmë këtyre familjeve. Është një aksi shumë i madh të shërbej këto vend. Un kam kohë plot këtu, 15 vjet në Shqipëri. Edhe jam si organizuese këto projekt bashkë me Elonën dhe si kanë folur më përpara. Edhe nuk ka vend gjëra më të mira se ndihmoj njerëz që kanë nevojë. E di që Shqipëria është po ecë shumë përpara në kalim se koha, edhe i shpresa jona që do të bashkohet edhe një profesionist shqiptar për të ndihmuar ne, jo vetëm në Shkodër, por në vende të ndryshme të ndihmojë njerëz që kanë nevojë. Në përfundim të vizitave, mjekët japin edhe ilaçe falas për pacientët. Fondacioni jo gjakmarjes projetës është themeluar pas vrasjes së pastorit Dritan Proj për shkaqe gjakmarje.